Autori vrasjes makabre të bashkëtarit, 66 vjeçar, gjatë marrjes në pyetje në komisariatin e Përmetit, ka shfaqur probleme të theksuara të shëndetit mendor. Burime në këtë polici konfirmuan për Ora News se ish komandoja e forcave të armatosura që kishte shërbyer dhe në misionin në Irak dhe Afganistan, ka dhënë dëshmi jo normale, ndërsa ka thënë se ka vrarë fqinjin e tij, pasi kishte frikë mos e mbyste me një kokë rulliri. Dëshmi kjo që ka ngritur pikpyetje për gjendjen mendore të 30 vjeçarit Alban Voda, ndaj do t'i nështrohet një kontrolli psikiatrik. Problematika e mësipërme është pranuar dhe nga ministra e mbrojtjes, Mimi Kodheli, që thotë se komando trajtohen me psikolog, por vetëm kur janë pjesë ushtrisë. Vazhdon për aq kohë sa janë brenda forcave të armatosura. Më pas ne nuk kemi ministria e punëve sociale, ministria e mbrojtjes, kështu që ka struktura të tjera që merren me trajtimin e tyre. Ngjarja e rënd ndodhi para ditën e së dielës në fshatin Uji i Mirë i Kulcyrës, ku 30 vjeçari i preu kokën me thik, bashkëfshatarit 66 vjeçar.